Inspektorati i Mbrojtjes së Territorit Vendor Durrës ka nisur një aksion për lirimin e të gjitha hapësirave publike të zëna nga bizneset dhe familjarët në zonën e plazhit. Aksioni ka nisur në Plepa dhe është përqendruar në të dy anët e rrugës Pavarësia. Para ditën e sotme është ndërhyrë në disa biznese në zonën e njohur si Plepa, ku ishin zënë trotuaret apo hapësira të tjera publike me tenda, karrike, tavolina, vazo lulash. Subjektet tregtare janë njoftuar paraprakisht dhe ju është kërkuar t'i largojnë vetë objektet e vendosura pa leje. Në vijim, aksioni do të shtrihet edhe përgjatë vijës bregdetare. Ndërkohë, duke qenë se ka kërkesa të shumta nga ana e bizneseve, kryesisht bareve dhe restoranteve që duan të kenë në përdorim hapësirat publike, nga Bashkia e Durrësit bëhet e ditur se ata duhet të pajisen me lejet për kace në bazë të një rregullorie të posaçme me qëllim që të jetë një model unik në të gjithë zonën e plazhit.